ghetto man them. Okay. DJ Brand, DJ Man, Nappy. The party turn up, party turn up. Representing at the yard. Move it. From night to morning, ganja we a smoke, ganja we a smoke. The party turn up, party turn up, party turn up, party turn up. From night to morning, Red Bull we a drink, Red Bull we a drink. The party turn up. Sot këtu ndrimades na ka ardhur një kolege mikesh, Vjol Xhafa. Përshëndetje nga studio në ndrimades. Si je? Mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Po të sa të kisha pritur. Në përmjet qytjeve direkte... Qështë ke imbenimër se përveç se punonë ju këtu, duhet punojmë dhe në atje që gjithat funksionojë. Pikrish, pra, po kjo ishte surpriz. Në kisha thënë, të prisja në ditë të tjera, sot erdhe tak fakt. Në fakt ishte krejt rastësis, si që biseduam edhe më herët, vendçëndrimi im do të ishte Vlora dhe ishte kështu ide e momenti që, okej, shkëm në Ndrimadës. Ti më bërë surpriz, ardhjen tu, në duhet të të bëjë një surpriz. Ty! Jo shumë të je fort nga zemra. Jo, aq. Okej, pipak merë veten dhe bëhu gati për një eksperiencë shumë të bukur. Hajde. Ecim, do të bëjmë surf! Vjoll, do të prezantoj me një instruktor, një tip pak të krisur, po sot kemi leksionin e parë të surfit. Edhe surfit. Nuk është... po, do të bëjmë surf sot. Për mua që noti, nuk është sporti im më i mirë, më i fort. Surf, okej, okay, okej. Okay. Direkt në det hapur, pra, noti mësohet okay. Në det të madhë, okay. Në det hapur. Fjellësia sa është deri ku arrin? Jo, në break do të kemi leksionet e para, okay, sot, që që... Atër jam më të rimja e plajit, është e sigur. Unë të kam sjell me vete edhe një palë veshje, një palë roba që ty do të bëjnë shumë punë për të ngjarë fiksi një surfiste me përvojë. Gati? Gati, po çaj hallin me këtë të zezën, është çikësh vap, ë? Shpresoj që kur të lagemi do jetë një çik më ndryshe situata. A kontrolli vetëm? Jam unë ajo që do bëj, që do sakrifikoj. Do doja ndoshta disa informacione. Po patjetër, patjetër. A janë për këtë, për të mësuar këtë lloj sporti, duhet të njihesh me bordin edhe me velën. Këtu janë ku vendosen këmbët ku bëhesh profesional, që është erë fuqishme. Ky është masti, vela, bum, quhet. Sa është? Filmi i rrezikshmërisë, domethënë, klasifikohet eksportet që janë ekstrem. Janë ekstreme nëse futesh në një stuhi. Situata. Fillimisht, për këtë lloj sporti, kontrollohen. Ky është timoni, ë? Ky është timoni, quhet fin. Fin. Ky kontrollohet. Sigurohet litar. Janë shumë të rëndësishëm. E kontrollon një herë, velën e kap, velën e njeh velën një herë. Pret. Fillimisht duhet të përqendrohesh, të kalosh në një përqendrim total, të heqësh vëmendjen nga çdo gjë tjetër që të lidhesh me bordin dhe me velën. Rreziku më i madh që mund të më gjej sot cili është bie në ujë. Absolutisht asgjë, do biesh në ujë. Thjesht do lësh velën edhe nëse më dëgjon me kujdes nuk do biesh asnjë në ujë. Aja është nga fryn era. Nëse era fryn e ndjen, i kthen kurrizin erës. I kthen kurrizin erës edhe drejtimi i lundrimit etën 90 gradë. 90 gradë, kjo rri drejt. Nëse kjo rri drejt, e kap, kap e ndje, e jak du me mua, kap e me gjisht letë fare. Trupi, shiko, përsi, një sekund, se da fillosh që nga trupi. Trupi, hapet sa gjersi e shpatave. Që të stabilizosh për kurin e gjunjve dhe të krave me erën dhe me bordin. E mban këtu këta, shife, shife, kur e kap, kur e tërheq, kur vjen këteja, nëse ti këte, dorën, dhe kryqizosh, këtu, lere këtë tjetër tani, hajde pak me kem këteja, lëvist, aty, lëvist aty. Nëse ti e këthen këte më shumë, shiko, op, fryn era. Kur hipën në det, fillimisht vendos duar. Do të jesh pak sportiv, po avash avash me sa mundesh. Vendos duart në mes. Një e kalon pak më tepër se gjysma. Këtë janë. Dorën tjetër, djathën pak më tepër se gjysma, por nga ana e brendshme. E ndan bordin në tre pjesë të barabarta, edhe poshtë lart, edhe majtas djathtas. Patjetër, bëj dhe yoga, po. Bën yoga në det këtu. Dhe yoga në det sepse duhet me patjetër të jesh i përqendruar. Mr. Durst, yeah? We need your help. Pulling into the diner about now should be four top secret agents. One of them is carrying a briefcase. Your mission is to obtain the disc from the briefcase.
better stay on top or they'll kick you in the ass. Follow me into a solo. Remember that, kid? So what you wanna do? And where you gonna run when you're staring down the cable of a mic pointed at your grill like a gun? Limp Bizkit is rocking the set. It's like Russian roulette when you're placing your bet. So don't be upset when you're broke and you're done, cause I'ma be the one till I jet. I'ma be the one till I jet. I know why you wanna hate me. I know why you wanna hate me. I know why you wanna hate me. Cause hate is all the world has even seen lately. I know why you wanna hate me. I know why you wanna hate me. Now I know why you wanna hate me. Cause hate is all the world.